Po të lidhemi një herë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kam kolegun Flamur Vezaj atje. Flamur, të përshëndes. Faleminderit që u bashkove. Në fakt ne kishim të kërcuar për të folur për hetimin, për dhëndrën e Donald Trump, por nuk mund të lë pa të pyetur për Ilir Prodhon një koment për drejtorin e përgjithshëm policisë, si gazetar i vjetër kronike. Mund të japësh një koment? Të them drejtën, mirëmëngjes, një hetim, faleminderit për ftesën. Faleminderit ty që e zgjuar kaq herët. Kjo s'harrova të thoja. Faleminderit që e zgjuar kaq herët. Është me cia një vetë jem gjithmonë prezent me ju. Po, gjithsesi, po t'i këthy, po themi, garës e krye policit. Mendoj që e gjitha ka qenë një show propagandistik, pasi para se të bëhet e gjithë kjo iniciativ gjasme e konkurimit, unë nga diskutimet që kam pas me disa show, kam mendu që të njëtin person të cilin sot e kanë propozuar do t'a ibnin, sepse i kanë lëna fatë komisionit i cili realisht ishte edhe politik, se janë dy zëvendës ministri, sekretari përgjithshëm, po themi komisionit të cilit veprojnë. E vetëmja gjë, tani është kjo historia që gjasme ne po e zgjedhë në konkurs, por mendoj se gjithçka ka qenë planifikuar, pasi 5 kandidatët më të mirë do i dërgonin kryeministrit, po përsëri kryeministri do e votoj ose do propozoj atë se çfarë do të kërkoj ministri i brendshëm. Ajo që unë mendoj, unë e njoh personalisht Ilir Prodhon, dhe them drejtën, nuk jam shumë i ngrohtë për pozicionin e tij, për shkak se e dim si që ka qenë që në kone se Emir Tahiri që është promovuar. Po themi në një farë njëre ka qenë nga ato drejtues të policisë të cilët janë promovuar që në atë kohë me mesazhe WhatsApp-i. Dhe them drejtën, nuk kam në një vlerësim shumë pozitiv nga ana personale. Gjithsesi do e lëm kohës. Patjetër, por Flamur, 5 emrat, po të pyes. Në çfarë është një... 5 emrat ishin Altin Mena, Ardian Çipa, Ilir Prodhon, Eritan Albati, Skënder Hita. Këta ishin 5 kandidatët e renditur me pikët më maksimale. Këto preferoje nga këta 5? Gjithë janë person... Me që ky zgjodh këtë do... Asnjëri. Okej. Okay. Asnjëri, personalisht asnjëri, për shkak se të gjithë thuajse kanë pas histori të ndryshme të cilët ne si gazetar kronikës e dim, mos tarrem në Albatin se çfarë ka qenë. Është ka qenë një personazh i cili është diskutuar edhe në kohën e Muhamet Rumbullakut. Pastaj personat është të tjerë, Ardian Çipa është një nga, është shumë djalë pozitiv në një farë mënyrë, por është një personazh i cili ka një jetë të tërë në drejtues të niveleve të policisë, sidomos që pas 2013-s me ardhjën e pushtet të Partisë Socialiste. Kështu që mendoj se të gjithë skema është bërë thjesht në mënyrë propagandë, thjesht për të thënë që shiko ne po e bëjmë zgjedhjen duke qenë që ndryshuan ligjin, por mendoj që është e njëjta skemë. Prap thjesht vendim politik është për drejtuem drejtorin e përgjithshëm policisë shtetit, që mendoj se gjithmonë do ketë po themi atë mbështetjen politike, por sa të gjendje për ndryshu policinë e shtetit, apo për ndryshu ato se qëfar, ne po zbulem kodhe fundit që t'hidhen e krimet me policinë e shtetit, unë mendoj që është shumë e vështirë për shkak se kjo është në gjizur tashmë që pas 2015 ose këte, që shumë strukturat policisë janë infektuar, po themi me grupet kriminale, për cilat është shumë e vështirë të pastrohen apo të pastrohen brenda rrethit të tyre. Dhe është edhe frika që a është Ilir Prodha personit cili mund t'ja kthej besimin qytetarëve shqiptar ndaj policisë shtetit. Unë kam dyshimet e mia. Lamor, faleminderit shumë për këtë koment për lajmin e fundit. Do e ndalim pak tek ajo për çfarë kemi të kurcuar për të folur për hetimin e senatit amerikan për lidhjet e Jared Kushner. Çfarë është kjo? Na trego pak. Ky hetim çfarë mund të prodhoj? Ne folëm pak dje, unë them drejtën kisha kohë që po vëzhgoja, po ndiqja mediat, po vëzhgoja disa raportet ndryshme të cilat shkruen për kompaninë. Që në momentin që doli emri Gjerat Kushnerit që do të investoj në Sazan, unë kam fillu po kërkoj në disa momentet saktuara për informacione dhe qëfar bëhet me këto kompani. Ka një kompani e cila është për në pasurit paluqme që në 2021-shin, me njerë si të tuash dhëndrit, prezidentit Trump ka mbajt rolin e ish këshiltarit të lartë në administratën e prezidentit Trump dhe në këtë kompani është i vetëmi me 100% të aksioneve. Ajo që farë ka ndodhë gjatë ditës e djeshme, kryetari Komisionit të Këshillit të Financave pranë Senatit, senatori Ron Wyden, nga Oregoni, është demokrat, ka bërë një verifikim të kompanisë Affinity Partners, verifikim të cilin, si pas senatorit dyshon që ka konflikt interesi, pasi kompania e dhëndrit të prezidentit Kushner, prezidentit Trump,
po mblidhte ose krijonte një kompani duke i kërku qeverive të huaja apo edhe kompanive të huaja jashtë Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të investonin në këtë kompaninë e tij për pasuri të paluajtshme. Dhe ka rezultuar sipas gjetjeve të kryera tashmë nga Komisioni i Këshillit Financave në pranë Senatit, ka rezultuar që nga 2021-shi deri në 2024, deri në korrik 2024, kompania Affinity Partners ka grumbulluar rreth 3 miliard dollar fonde të cilat janë dhënë nga kompani të ndryshme, shtete të ndryshme, fonde të zhvillimeve të shteteve të ndryshme dhe bizneset të cilat ose individ të cilat nuk janë identifikuar. Ajo çfarë bie në sy realisht dhe pse e mbjell Shqipërinë me këto kompani, po, është fakti që nga 3 miliard dollarët e grumbulluara nga kjo kompani si investim, janë shumica nga Katari, nga Arabia Saudite, është një miliarder Terry Go nga Taiwan, themelusi Fox News, Fox.com-it, dhe pjesa tjetër nuk është identifikuar se kush janë personazhet të cilët kanë investuar në këto kompani. Ajo çfarë ka rënë në gjetjet e senatorit Wyden është fakti që nga investitorët të cilët kanë dorëzuar tashmë rreth 3 miliard dollar pranë kësaj kompanie për investim, nga 2021 deri në korrik 2024, në asnjë rast kompania nuk i ka kthyer fitimet apo investimi që është bërë tek këto shumat e mëdha parave, nuk i është kthyer kompanive të cilët kanë investuar si para mbrapsht. Çka do të thotë sipas komisionit të ngritur tashmë nga senatori Wyden, dyshohet që ka një konflikt interesi dhe këto para paguhen për të intimiduar ose për të ndikuar dhëndri apo vajza e presidentit Trump tek presidenti Trump. Dhe sipas komisionerit Wyden, kjo është cilësu si një konflikt i pasër interesi dhe ka kërku hetim nga FBI dhe Departamenti i Shtetit për të verifikuar se nëse këto para janë paguar që të ndikohet apo të ndikohet tek presidenti Trump. A i shpreh shqetësimin e madh, thotë që në qoftë se presidenti Trump do të zgjidhet presidenti i Amerikës, kompanitë të cilët kanë investuar pranë kompanisë së dhëndrit të presidentit, do të ndikojnë që presidenti të marrë vendime, ndoshta edhe në kundërshtim këtë këshillit të sigurisë amerikane, pranë për këto shtete të cilët kanë investuar për shkak se... Jo, flamur, mund të themi që ka dështuar projekti Sasanit apo jo? Shiko, ajo që farë bje në sy realisht, timi dhe thosë që thoni edhe ju, senatori Wyden dyshon që të gjithë kompanit paguaj një fi vjetor nga 1.25% deri në 2% të shumës e investimit. Çka do të thotë që vetëm nga 2021 deri tani, kompanisë dhëndrit i është pagu vetëm fi, proces fi, dhe më thonë përqindje e cila është thjesht për investimet që është rrëth 112 milion dolar. Për e tyre 75 milion janë nga Arabia Saudite, nga vendet arabe, dhe pjesa tjetër janë personajt e pa identifikushëm. Ajo që farë themi ne për Shqipërinë që e lidhë, pse e lidhë Shqipërinë, dhe pse flasim për Shqipërinë, është fakti që komisioneri Wyden i drejton kompanisë Affinity Partners, e cila nuk ka refuzuar të kthejë një shumë caktuar përgjigjeve shkur i është kërkuar, ka kërkuar rreth 19 pyetje drejtuar kësaj kompanisë. Dhe mesin e pyetjeve, 10 pyetje janë për Shqipërinë, 9 pyetje janë për investimet në Serbi. Çka do të thotë që rezulton që Affinity Partners kanë njoftuar që të njëjtën kohë shteti shqiptar dhe qeveria serbe, qytetërisht në njëjtën kohë nuk e di presidenti Rama me presidenti kryeministri Rama me presidenti Vučić a janë alternuar apo jo, të njëjtën kohë rezulton që i kanë kërkuar kompanisë Affinity Partners të bëjë investime në shtetet e tyre, në Shqipëri dhe në Beograd. Ajo që bie në sy tek pyetjet që i drejtohet komisioneri senatori Wyden kompanisë është fakti që ai thotë që në Shqipëri është Ivanka Trump personi kyç dhe personi më interesuar për të marrë me ngritjen e këtij biznesi. Dhe në mesin e 10 pyetjeve që i drejtohet kompanisë Affinity Partners, komisioneri kryetari i Këshillit të Komisionit Financave pranë Senatit, senatori Wyden, i drejtohet disa pyetje konkrete për Shqipërinë. Dhe në pyetjet konkrete aty tregohet që shteti shqiptar sipas senatorit i është vetë ofruar kompanisë Affinity Partners për të investuar në Sazan. Dhe senatori dyshon që të gjithë këto bëhen thjesht për të ndikuar tek presidenti Trump. Por ajo që bie më tek unë më shumë në sy, thimi,
në qoftë se jeni të interesuar ne mund t'i lexojmë disa nga pyetjet po, të cilat drejtohen. Po, kemi dhe 2 minuta kohë. Kështu që menaxhoje vetë okay, si duash ti. Shtoja vetëm një gjë. Atëherë, në listën që i drejtohet senatori Wyden kompanisë Affinity Partners, janë pyetjet që i kërkohen direkt për Shqipëri. Dhe po. Thotë, si pas raporte publike, Ivanka Trump po luan një rol të drejt për drejt në negociata me lidhje me përpjekët e Affinity për të investuar në zhvillimin e pasojive palushme në Shqipëri. Ju lutem përshkruan një rolin e Ivanka Trumpit në këto përpjekët dhe si ajo përfshin në përpjekët e Affinity për zhvillimin e pasojive palushme në Shqipëri. Më jep një thot kopje gjithë komunikime me disponojësve të Affinity dhe gjithë antarët e familjes Trump përfshirë dhe Ivanka Trump në lidhje me Shqipërinë. Gjithashtu, ajo që është për të diskutuar dhe mendoj në ditën vazhdim, ndoshta edhe në Shqipëri do bëhet një debat, është fakti se kush janë individët dhe qeveri, personat e qeverisë shqiptare që janë afruar pra në Affinity, sepse kompania e zotit Kushner nuk ka treguar emrat se kush janë zyrtarët e qeverisë shqiptare të cilët janë afruar për të bërë këtë investim. Por ajo që për mendimin tim bie në sy dhe shumë për mua një gjë shumë e papranueshme, se si mundet që në investimet që do bëhet, ok, në Shqipëri, në Beograd, ajo çfarë thuhet në këtë letër që për mendimin tim është edhe për ta kuptuar shumica e njerëzve shqiptar se kush është Gerard Kushner dhe pse po lufton ai që të bëjë gjithë këtë investim, është fakti që në Serbi çfarë do ndërtoj. Affinity thotë që në Beograd, në mesin e investimeve që do të bëjë, kjo është për mua alarmante, është fakti që thot Affinity konfirmoi se një projekt i ardhshëm në Beograd, në vendin e një ish bombardimi të NATO-s, do të përfshi ndërtimin e një muzeu që është përshkruar si një monument për viktimat e agresionit të NATO-s. Do të thonë dhëndri i presidentit pra dhëndri Trump do të bëjë një muze. Do të bëjë një muze për viktimat e bombardimeve të NATO-s. Pikrisht, dhe bombardimet e NATO-s që kanë bërë në Beograd bën për shkak të luftës së nisur në Kosovë. Dhe dhëndri i presidentit Trump në pjesë e projekteve që do të bëjë në Beograd është të ndërtojë një muze për viktimat dhe të agresionit të NATO-s ndaj Serbisë. Dhe unë mendoj që shumë shqiptarë duhet ta kuptojnë, qoftë edhe shqiptarë amerikanë, se kush është Gerard Kushner dhe sa e njeh çështjen e Kosovës dhe të shqiptarëve në territorin tonë. Dhe dihet shumë mirë se pse është ndërhyrë me bombardimet e NATO-s në Beograd, që janë sulmuar bazat ushtarake të Serbisë në atë kohë, dhe tani dhëndri i presidentit Trump, ish këshilltari i lartë i presidentit Trump, bashkëshorti i vajzës e presidentit Trump, do ndërtoj një muze për kujtuar viktimat e agresionit të NATO-s. Dhe më thonë, është e quan agresion të NATO-s në ndryrën në Serbi. Dhe kjo mendoj që është një gjë që duhet kuptuar tek mesin e shqiptarëve, se deri ku kanë arritur lobingjet, financat e lobeve serbe, apo të Beogradit, në të ndërhyrën dhe për të arritë të bëni gjë të tillë. Dhe unë nuk e di si do ndihen kur ta lexojmë këtë raportin e senatorit Wyden. Jo, ja, kjo është shqiptarë të cilët bëjnë takime. Nuk e di, kjo është me për të çdo gjë, sepse ne akuzojmë dikë që pse vesh një bluzë serbis ose dikush që ku diun një bluzë sportive ose pse pëlqen këngë serbe ose diçka dhe hidhen në fyt. Këtu imagjino çfarë mund ndodhë me këtë. Dhe kjo është frika që kush janë personat që duhet t'i jepët ose qeveria shqiptare e vlerëson si investitor strategjik.